Nderuar kryetari i seancës, nderuar deputet, nderuar qytetar, më lejoni që të përmbledh në këtë fjalim disa pika të cilat sipas rendit ditës nga pika e 3 deri në pikën e 7 përbëjnë atë që është pjesë e diskutimit të paketës fiskale. Do të jem shkurtimisht duke përmbledhur se çfarë nuk kupton secila prej tyre dhe besoj që do kemi mundësi në ditët në vijim në komisionet parlamentare të diskutojmë nën për nën. Në vitet e kaluara kemi ndërmarrë një sër masash për reduktimin e barrës fiskale, ofrimin e incentiveve dhe lehtësive për industri dhe sektor strategjik të ekonomisë shqiptare. Këtë vit, ndryshe nga tradita më pashme, qeveria shqiptare nuk vjen me një paket tipike fiskale, por me një paket ndryshimesh të ligjeve fiskale në masa fiskale në funksion kryesisht të mirë administrimit tatimor dhe nxitjes së disa sektorëve. Kërkesat e bizneseve kanë qenë reduktimi i informalitetit, krijimi i mjedisit më konkurrues në formën e adresimit të drejtë të problematikave dhe të informalitetit, dhe mbi të gjitha në një qasje më proaktive ndaj nxitjes së një klime pozitive të marrëdhënies me ta. E rëndësishme për të sjellë në vëmendje është gjithashtu puna e nisur me ekspertët e FMN-s në draftimin e strategjisë afatmeseve të të ardhurave. Për këtë arsye, më lejoni të evidentoj si më poshtë disa nga objektivat që realizon projekt ligji. 9920 datë 19/5/2008 për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë. Propozohen ndryshime të cilat synojnë harmonizimin e dispozitave përkatëse të ligjit për procedurat tatimore me përcaktimet e projektligjit për faturën dhe sistemin e monitorimit të qarkullimit, sigurisht edhe harmonizimin dhe unifikimin e kundravative administrative që lidhen me çështjet e faturimit duke synuar për shkallëzimin e gjobave sipas përgjegjësive tatimore dhe administratës në përgjithësi. Kompensimin e detyrimeve tatimore ndërmjet administratës tatimore dhe administratës doganore, lidhje me një marrëveshje për detyrimet që administrata tatimore ka ndaj tatipaguesve për të vëshën e rimbursueshme sipas një plani pagese të rënë dakord me një afat kohor deri në 30/6/2021. Zgjerimi i objektit për lidhjen e marrëveshjes pagesës me koste për detyrimet e tatipaguesve dhe për detyrimet e vetë deklaruara për TVSH, si dhe sigurimet shoqërore në raste specifike për institucionet buxhetore. Ndryshimi i deklaratës së tatimpaguesit vetëm një herë brenda 36 muajve dhe për sigurimet shoqërore vetëm një herë në muajin pasardhës. Njoftimi i tatimpaguesit para kontrollit dhe vizitës fiskale nga 30 ditë dhe 10 ditë, i cili bëhet përkatësisht 10 dhe 5 ditë. Në projektligjin për disa shtesa për ndryshime në ligjin numër 8438 datë 28/12/1998 për tatimin mbi të ardhurat të ndryshuar, incentivimin e sektorit të industrisë automotive duke caktuar normë tatim fitimi 5% për personat juridik që ushtrojnë veprimtari ekonomike në këtë industri. Vendosja e një norme të reduktuar tatimi mbi fitimin për këtë sektor, siç kemi bërë edhe më parë për sektorin e agrobiznesit apo ICT-s, e shndërron këtë sektor në një sektor prioritar dhe e parafron me incentiva që vendet të tjera të rajonit në Ballkanin Perëndimor kanë realizuar për këtë industri. Politika fiskale këtë vit ka synuar gjithashtu promovimin e sportit me qëllim rritjen e impaktit pozitiv të tij në shoqëri, për të orientuar dhe inkurajuar sponsorizimet e bizneseve në këtë sektor. Kemi propozuar njohjen e shumave të sponsorizuar në fushën e sportit, si shpenzime të zbritshme për efekt të llogaritjes së tatimit mbi fitimin, sa trefishi i shumës së sponsorizuar. Ky ndryshim do të vlejë edhe për personat juridik të cilët realizojnë fitim vjetor të atushëm mbi 100 milion lekë. Gjithashtu kemi propozuar që të rriten shpenzimet e njëra të sponsorizimit për sportin me 5% të fitimit para tatimit nga 3% që janë aktualisht. Një propozim tjetër që synon tërheqjen dhe mbajtjen e investitorëve të huaj lidhet edhe me rishikimin në rritje të afatit të mbartjes së humbjeve nga ana fiskale. Sigurisht që këto investime në masë të madhe kërkojnë një periudhë më të gjatë investimi për të kaluar fitimin. Dhe për këtë arsye është zgjatur afati nga 3 në 5 vjet, sikurse është dhe praktika rajonale dhe evropiane. Pjesë e kësaj pakete është dhe trajtimi i tatimit mbi pagën për të gjithë ata individë të cilët kanë më shumë se një pagë. Dëshiroj të ndalem pak këtu, edhe nisur nga diskutimet mediatike që kanë ndodhur në këtë çështje. Ne kemi propozuar që këta individë të deklarojnë pagën vjetore të ardhurave në një shumë të vetme, të gjithë të ardhurat e siguruara nga punësimi. Do të kenë detyrim për dorëzuar këtë deklaratë individuale vjetore të ardhurash, edhe nëse realizimi të ardhurave të tyre është nën 2 milion lekë. Nuk kemi të bëjmë me vendosjen e një tatimi të ri, por ndryshim të formës së deklarimit dhe pagesën e tatimit me të ardhurat, sikurse është parashikuar në ligj për të ardhurat nga punësimi.
Sistemi tatimor nuk deformohet, pasi ligji ka përcaktuar që baza e tatimit është paga, tatohet paga bruto për të ardhurat totale nga paga. Kjo mas është rekomanduar dhe nga misioni i fundit i FMN-s, i cili asistoi Ministrin e Financave në hartimin e paketave të përmendura. Projektligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 92/2014 për tatimin mbi vlerën e shtuar në Republikën e Shqipërisë. Dy janë ndryshimet kryesore në këtë projektligj: përjashtim nga TVSH të automjeteve të reja vetëm me motor elektrik, me synim për të nxitur individët e bizneset që të orientohen drejt blerjes së këtyre mjeteve, të cilat do të jenë më pak të dëmshme për ambientin. Si dhe harmonizimin e dispozitave përkatëse të ligjit mbi tatimin dhe vlerën e shtuar në vendin tonë, lidhur me faturimin dhe përsaktimet e projektligjit për faturën dhe sistemin e monitorimit dhe qarkullimit, i cili kryesisht sjell një ndikim në të gjithë procesin e transaksioneve të regjistruara. Projektligji për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 99/75, datë 28/7/2008 për taksat kombëtare të ndryshuar. Ndryshimet kryesore të propozuara në këtë ligj lidhen me taksat e makinave, si ato të përdorura dhe ato luksoze. Kemi propozuar shtimin e dy kategorive të makinave që të përjashtohen nga taksa makinave të përdorura dhe konkretisht shtimin e kategorive të personave me aftësi të kufizuar për të përjashtuar nga taksa vjetore e mjeteve të përdorura. Ky është një përjashtim me efekt social dhe për këtë kategori personash ishte e nevojshme. Si dhe jeni ndjerni, ligji aktual parashikon përjashtim nga taksa makinave të përdorura për të verbrit dhe invalidët. Dhe në bazë të dhënave janë rreth 11.000 automjete në pronësi të kësaj kategorie. Përjashtimin nga pagimi i taksës vjetore të mjeteve të përdorura të automjeteve të hershme me interes historik dhe koleksionim. Numri i mjeteve të hershme me interes historik dhe koleksionim është regjistruar nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit të Transport Rrugor dhe këto mjete janë afërsisht 150 automjete dhe 50 mjete të nivelit më të lartë. Përjashtimi nga taksa të këtyre mjeteve është një praktikë e njohur evropiane dhe synon në promovimin e sektorit të mekanikës, ashtu dhe në uljen e kostove të shërbimeve të këtyre mjeteve. Këto janë ndryshimet kryesore të përcaktuara në të gjitha pikat e 3, 4, 5 dhe 6. Më lejoni të ndalem të pika e 7, e cila është pjesë e paketës fiskale dhe është shqyrtimi i projektligjit për faturën dhe sistemin e monitorimit të qarkullimit. Ky projektligj është hartuar nga pala kontraktore në bashkëpunim edhe me strukturat e administratës tatimore, Akshin dhe Ministrinë e Financave. Ky projektligj vjen në formën e strategjisë së qeverisë shqiptare për afrimin e legjislacionit ton dhe atë evropian. Reflekton gjithashtu sugjerimet, kërkesat që erdhën nga grupet e interesit gjatë konsultimit publik që zgjati për gati 1 muaj e gjysmë. Projekti, i quajtur ndryshe projekti fiskalizimit, bën që raportimi, monitorimi dhe mbledhja e të ardhurave nga njëra anë bëhet shumë më eficient dhe ndodh në kohë reale. Ndërkohë, paralelisht administrimi tatimor dhe inspektivi zhvillohen mbi bazën e riskut dhe do të ketë mundësi që të jetë më i organizuar dhe i adresuar në kontekst të parametrave të riskut dhe metodologjive të përcaktuara në këtë drejtim. Zakonisht, iniciohen dy procese të ndara të trajtuar në dy fusha. Së pari, mosdeklarimi të ardhurave reale. Projekti fiskalizimit realizon kryesisht ndjekjen e marrëdhënieve biznes me klient ose biznes konsumator, duke zbatuar në kohë reale ndjekjen e të gjithë informacionet që vjen nga kasat dhe nga mjetet e tjera të informacionit në të ardhmen. Sikurse rrit efektivitetin e procesit duke synuar që në marrëdhënien business to business, raportimi detyrueshëm me të gjitha faturave të lëshuara përmes sistemit qendror dhe atyre që bëhet nëpërmjet sistemit bankar të jetë i verifikuar. Projekti fiskalizimit që sjellim sot përpara jush integron të dyja këto zgjidhje, duke garantuar që informacioni të jetë i plot, i sakt dhe të kemi mundësi që të adresojmë të gjithë informacionin në kohë reale për të marrë masat nëse është e nevojshme. Elementet kryesorë të projektligjit janë raportimi në kohë reale, rikonceptimi i pajisjeve fiskale, raportim në administratën tatimore të gjithë importeve në raport me faturën, duke mundësuar kështu monitorimin në kohë reale të gjithë zinxhirit të tregtimit të produkteve. Edhe importuesit kanë detyrim që brenda 3 ditëve nga importimi i mallit të bëjnë faturë dhe të paraqesin tek administrata tatimore. Hapja e tregut shoqërive të IT-s që ofrojnë fiskalizimin e faturave. Sot kemi aktualisht 4 kompani të cilat realizojnë fiskalizimin e faturave dhe janë ato të kasave fiskale. Ky treg, për arsye të zgjerimit
të alternativave që do t'jepen për sistemin software që do të krijohet në javët në vijim, bën të mundur që tregu të zgjerohet dhe të përfshi kompania IT, telekomunikacione e tjerë dhe të mundsoj për tatim paguesit dhe bizneset një kosto dhe më të ulur për projektin e fiskalizimit. Sigurisht synon inventarizim të maldrave dhe aseteve të çdo biznesi, si përfaqja e vendit të ushtrimit të biznesit, lloji pronësisë apo qiradhënie, numri i punonjësve, monitorimi i kohës së aktivitetit shitës, pra jep një bazë shumë të mirë të detajuar të gjithë aktivitetit që ndodh dhe që mund të regjistrohet në kohë reale në sistemin e administratës tatimore. Gjithashtu, parambushja automatike nga sistemi i dokumentave tatimor të tilla si libri i shitjes së TVSH-s, deklaratat e TVSH-s, duke ndikuar njëkohësisht dhe në një mirë administrim më të mirë edhe të bizneseve për materialet të cilat sot realizohen në formë pak më të ngarkuar me dokumentacion. Evidentimi ditor i gjendjes së arkës së çdo biznesi, gjendja e arkës ka përbërë gjithmonë një shqetësim në fakt, kur vjen çështja e hapësirave edhe për nën raportim apo ndryshe thënë evazion, me qëllim uljen e këtij fenomeni është menduar që edhe gjendja e arkës të shikohet si një element i cili duke u depozituar brenda një kufiri të caktuar në sistemin bankar, të ulë sa më shumë këtë efekt të informalitetit që mund vi në këtë element. Njëkohësisht, me qëllim uljen e kostove të tatim paguesve, me numër të limituar faturash, është përcaktuar që fiskalizimi do të ndodhë përmes një portali të veçantë i cili ofrohet falas. Këto specifikime do të përcaktohen në një vendim të posaçëm të Këshillit Ministrave që do të jetë shumë shpejt për informacion për të gjithë palët. Meqense sektori i hidrokarburave ka specifika të transaksioneve me konsumatorin final, bizneset, të cilat janë përcaktuar në këtë sektor, është caktuar që me vendim Këshillit Ministrave do përcaktohet skema e monitorimit të qarkullimit të tyre në vijim. Procesi i fiskalizimit do të zhvillohet në 3 faza. Faza e parë janë transaksionet me para në dorë, biznes konsumator, dhe faza e dytë, transaksionet pa para në dorë, biznes qeveri. Kjo do të fillojë nga data 1 janar 2021. Faza e tretë janë transaksionet pa para në dorë, biznes me biznes, që do të fillojë nga 1 korrik 2021. Më lejoni theksoj se faza e parë, e cila ka të bëjë me një marrëdhënie të drejtë për drejtë me konsumatorin, do të ketë efektivitet të plot në pas 6 mujorit të parë të vitit, duke menduar që 6 mujori është një periudhë nevojshme në mënyrë që gjithë procesi të jetë i adaptuar për kërkesat e bizneseve. Por, ligji do të hyjë në zbatim në datën 1 janar 2020 me një dispozitë kalimtare e cila do të lejojë 6 mujorin si një kohë të mjaftueshme për të adoptuar të gjithë proceset e lidhura dhe me ndikimet të infrastrukturës hardware ashtu dhe software. Në datën 30 korrik, ky projekt ligj është hedhur për konsultim publik, është konsultuar me të gjithë grupet e interesit. Ky konsultim ka qenë i gjerë, është përfshirë për gati 6 deri në 7 javë dhe njëkohësisht ka realizuar dhe një ligj më të përmirësuar fal ndikimit të gjithë grupeve të interesit dhe pyetjeve të tyre dhe konsulencave, duke ndryshuar 4 nga nenet të cilat në Komisionin e Ekonomisë në parim është aprovuar. Më lejoni them që janë ende 2 vendime të Këshillit Ministrave, të cilat do të jenë për aprovim në javët në vijim, të cilat përcaktojnë kriteret e certifikimit të prodhuesve dhe mirëmbajtësve software për procedurën e thjeshtëzuar të fiskalizimit dhe sigurisht që kjo VKM do të përcaktojë dhe kush do të jenë institucionet të cilët do të realizojnë edhe certifikimin të parashikuar të Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve dhe Akshi. Sigurisht, ky është një proces i cili do të kërkojë angazhimin e shumë palëve dhe është e nevojshme që jo vetëm koha, siç e tham pak në fillim të këtij diskutimi, 6 mujore të jetë e mjaftueshme, por edhe proceset të cilat lidhen me komunikimin, trajnimin të jenë të mjaftueshme dhe të parashikuara sa më mirë. Aktualisht ka filluar trajnimi në administratën tatimore dhe janë menduar të paktën 2000 seanca trajnimi dhe më tej një plan komunikimi me gjithë bizneset për 6 mujorin e parë që do të shtrihet faza e komunikimit për të gjithë çështjen e implementimit të marrëdhënies biznes me klient. Të nderuar deputet, kuptohet jemi të vetëdijshëm që ky është një transformim i mënyrës se si regjistrohen të dhënat, është një mënyrë e re e cila do të sjellë jo vetëm nevojën për komunikim, por edhe për sqarim. Është e rëndësishme ta shikojmë objektivin afatmesëm të këtij projektligji, i cili synon jo vetëm realizimin në kohë reale të informacionit, por mbi të gjitha synon që të dhënat në administratën tatimore të jenë të plota, të jenë në kohë reale dhe mbi të gjitha
administrata timore të riorganizohet në një administratë timore moderne dhe të synojë jo vetëm përpjekjen për të reduktuar informalitetin, por dhe për ta luftuar atë në mënyrë inteligjente në të ardhmen. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre. Fjalën e ka kryetari i Komisionit Ekonomisë dhe Financës Kuvendit, zoti Ahmetaj.